Zoti Netanyahu foli para një grupi të vogël mbështetësish të mërkurën në Tel Aviv, pa kohë pas votimeve. Gjatë ditëve që vijnë, do të vazhdojmë negociatat për të formuar një qeveri të fortë hebraike dhe të parandalojmë një qeveri të rrezikshme anti-zioniste. Të dhënat paraprake pas zgjedhjeve tregojnë një avantazh të vogël të Partisë Blu dhe Bardhë të kundërshtarit Benny Gantz përballë Partisë Likud të zotit Netanyahu. Kjo do dëmtonte shanset e këtij të fundit që të mbetet në postin e kryeministrit. Zoti Netanyahu tha se do të prisë rezultate zyrtare para se të merrte vendime. Në krahun tjetër, zoti Gantz u tha mbështetësve se e postinon të formojë një qeveri të popullit. Ani mitkaven ledaber im kulam. Dua të drejtohem të gjithëve. Duke filluar nga sot, ne do të punojmë për të formuar një qeveri të gjerë uniteti që do të shprehë vullnetin e popullit dhe shumicës së shoqërisë. Me daljen e rezultateve përfundimtare, presidenti Ruven Rivlin do të zhvillojë konsultime me kryetarët e partive dhe do t'i kërkojë ose zotit Netanyahu ose zotit Gantz të formojnë një qeveri.